Mediterane tani në Kosovë, deputetët e parlamentit nga radhët e opozitës kritikuan marrëveshjen ndërmjet Prishtinës dhe Beogradit për përfaqësimin e anëlt të Kosovës, duke cilësuar atë si hap në dëm të pavarësisë së Kosovës. Ndërkaq në Bruksel, shefja e politikës së jashtme të Bashkimit Evropian Catherine Ashton dhe kryeministri i Kosovës Hashim Thaçi thanë se marrëveshja ishte historike për ardhmërinë evropiane të Kosovës dhe Serbisë. Nga Prishtina njofton korrespondenti Besim Abazi. Deputetët e Parlamentit të Kosovës nga radhët e partive opozitare kritikuan sot marrëveshjen ndërmjet Prishtinës dhe Beogradit për përfaqësimin në rajonin e të Kosovës. Ata thanë se marrëveshja dëmton shtetësinë e Kosovës. Sipas marrëveshjes, Kosova do të përfaqësohet me një shënim me cilin thuhet se ky emër nuk paraqyton statusin dhe është në pajtim me rezolutën 1244 të Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara dhe opinionin e gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë mbi deklaratën e pavarësisë së Kosovës. Deputeti i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Sabri Hamiti, tha se emri e thot thelbin ndërsa Novka pasqyron mungesën. Ai tha se çështja duhet të debatohet në parlament, por me praninë e kryeministrit të Kosovës Hashim Thaçi, që siç tha zoti Hamiti ka marrë mbi vete autorsinë e marrëveshjes. Dhe e mirë e keqe, autorsia është e tij sepse ai e ka deklaruar. Mirë, po problemi s'është veç i tij, prandaj duhet kaloj në institucione dhe të mos diskutohet në bisedat lira qytetare para se në institucione. Deputetja e Lëvizjes Vetëvendosje Alma Lama tha se kompromiset e javës së kaluar janë bërë në dëm të pavarësisë. Ajo tha se qeveria e Kosovës në nënshkroi marrëveshjen në kundërshtim me vetveten, statusin e vendit dhe vullnetin e popullit të Kosovës. Marrëveshje të cilat e përjetësojnë kontestimin e shtetësisë. Gjëja më e habitshme është se si pikërisht ata që i futën bryllat gjithkujt, vetëm e vetëm që të lexonin vetë deklaratën e pavarësisë, po i bëjnë këto lëshime. Ndërsa Ardian Gjini nga Alianca për Ardhmërinë e Kosovës fajsoj qeverinë për si sta gjendje në rëndë në vend. Ja keni qitë faqen e zezë Kosovës. Kjo qeveri ka bo që sot Serbia mu duk vend maj civil, maj mirë, maj europian se Kosova. Ju keni bo që sot Kosova mu duk vend i trafikantve, mu duk vend i të korruptumve, mu duk vend i hajnave dhe i njerëzve që nuk e kanë asni lidhje se qysh qeverisë të vendit. E ndërkaq kryeministri i Kosovës Hashim Thaçi tha sot në Bruksel se marrëveshjet për përfaqësimin e rajonit të Kosovës dhe menaxhimin e përbashkët të kufirit me Serbinë janë historike dhe me rëndësi jo vetëm për të dyja vendet, por për gjithë Ballkanin perëndimor. I firmly believe that the steps we are doing are difficult because of the past, but these steps are crucial for... Unë fuqimisht besoj se hapa tani janë të vështirë për shkak të së kaluarës, por këta janë hapa thelbësor për të ardhmen e përbashkët evropiane, tha kryeministri Thaçi. Ai bëri këto komente pas takimit me shefen e politikës së jashtme të Bashkimit Evropian Catherine Ashton, e cila po ashtu i cilësoi marrëveshjet me rëndësi historike. It means Kosovo will now participate on its own account and will speak for itself in more than 35 different regional fora. Kjo do të thotë se Kosova do të marrë pjesë dhe do të flasë për vetveten në më shumë se 35 forume të ndryshme rajonale. Kosova po ashtu do të jetë në gjendje të nënshkruaj vetë marrëveshje. Unë miku tashmë ka deklaruar se do të lërë këtë punë Kosovës, ta zonja Ashton, duke nënvizuar se qëllimi i bisedimeve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë është afrimi të dyja palëve me Bashkimin Evropian. Udhëhecit e Bashkimit Evropian pritet që sot të vendosin lidhur me propozimin e ministrave të jashtëm që Serbisë të jepet statusi i vendit kandidat për anëtarësim, ndërsa për Kosovën filloi studimi i fizibilitetit për marrëveshjen e stabilizim asociimit. Për Zërin Amerikës, Besim Abazi, Prishtinë.